Policia e Tiranës ka arrestuar 39 vjeçarin Altin Coku pasi dyshohet për veprën penale, shkaktimin vetëvrasjes së një nëne 27 vjeçare në Kamës. Dyshohet se 39 vjeçari ka pasur një takim me vajzën në një hotel, I ka bërë foto intime dhe I bënte presion duke e publikuar në rrjetin social TikTok. 27 vjeçaria që krijoi vetëvrasje ishte martuar në Kosovë dhe kishte një fëmijë. Sipas burimeve mësohet se 27 vjeçaria ishte në proces divorci me bashortin e saj nga Kosova dhe gjatë kësaj kohe ishte njohur me Altin Çokun. Një ditë më parë raportua se Ereja ishte hedhur nga tarraca e katit të katërt të një pallati në rrugën Teuta në Kamës, ku jetonte me qira. Sipas policisë, ajo I ka dhënë fund jetës për shkak të fotos që I është publikuar në rrjetet sociale. Personazhi I TikTok-ut Altin Coku, I cili dyshohet se ja ka publikuar foton intime vajzës në rrjetet sociale, po hetohet nga policia edhe për një tjetër shantazh, pasi dyshohet se ka shantazhuar edhe një tjetër vajzë në Laç. Në dëshmin para policisë, 39 vjeçari Coku ka mohuar që ai të ketë publikuar foton intime. Autori dyshuar është shprehur se foton ja kanë marrë shokët nga celulari dhe ja kanë shpërndar. Daja I 27 vjeçares akuzoi Altin Çokun për vrasje dhe kërkoi për të dënim maksimal ose përndryshe paralajmëroi ve gjyqësi. Unë akuzoj personin fjalë që është arrestuar nga policia e shtetit. Se 100% 100% ai është. Nuk e di se si e bëri këtë akt makabër. Ti dhe vllai im ti dhe nga pallati ti japish fund jetës për një pler, për një person që s'ka vlerë. Nuk jam shumë I trënditur, nuk di ç'a them më tepër. 27 vjeçaria e cila krijoi vetëvrasje postonte shpesh në rrjetet sociale, ajo hidhte shprehje të ndryshme që dukeshin pesimiste. Mësohet se para ngjarjes së të shtunës, vajza kishte tentuar edhe dy herë të tjera vetëvrasjen.